që është Adlindi. Adlind Rashica, një djalë shumë i ri, një 15 vjeçar që shumë shpejt pritet që të testohet në vende të ndryshme në botë, duke filluar në Gjermani, dhe njihet si një djalosh shumë i shpejt, një nga futbolerët më të shpejt që e njohin për moshën e tij, por edhe për ata që janë më të rritur, duket se po e mori topin sa po i mbyll syt është te golla. Kështu që ndjekim historinë për tiri. Dhe pastaj flasim prapë për Adlindin. Këto lëvizje të shpejta nuk janë të një lojtari profesionist. Është vetëm 16 vjeç dhe konsiderohet ndër më të shpejtët në vend. Adlind Rashica është një nga kadetët e klubit Kurda, që së shpejti do testohet në vende të ndryshme në botë. Po, gjithë pejtë se kom fituar të ushtroj që nga mosha 18 vjeçore, e kom pas një qëllim, që të arri më lartë në fotbol të një ekip një uftë në Europian, dhe kjo ka qenë shtytja ime me madhe që të vazhdoj, që të mos pritaj, po të ushtroj edhe të jem gjithë një përgatitën. Në testimet e ti në Gjermani, treneri i ti nuk dyshon që ajto dali mirë. Shpejtësinë e Adlindit e konsideron si diçka të jashtëzakonshme. Është një futbollist me cilësi mjaft të larta, në regionin e Prishtinës ku bëjmë gara të gjithë e njohë, si një futbollist jashtë zakonisht të shpejt. Por jo vetëm ushtrimet në futboll, ai edhe në fitness i ka ushtrimet më të veçanta. Barku i tij tashmë është stërvitur për pesha të rënda. Pjesa që më pëlqen më shumë është pjesa e barkut, në cilën koncentrohem më shumë që të ushtroj, sepse është në çështë e ke barkun e fortë dhe mund të përballosh gjitha lojt pa vështirësi të mëdha. Po Adlindi është shumë i përpjekur në ushtrim dhe është shumë i angazhuar. Ka disiplinë në ushtrime, jam i kënaqur që punoj me Adlindin edhe është të shku puna shumë mirë me ta. Po mas shumë të i pëlqejnë ushtrimet e barkut, po gjithashtu edhe kamve, shtize që ato i vinë mas shumë, të gjithashtu edhe muskit e shpinës. Dhe ndryshe nga shokët e ti, a i ka një entuziazm të jashtëzakonshëm. Çdo ditë udhëton nga vushtria në Prishtinë, nga se atje është lindur dhe rritur. E në shtëpi përsëri futbolli. Kohën e lirë, mas shumë t'i merët me futbol. Futbolin e ka pasion, televizionin, gjithë futbol, ekipet preferum e ka, sidomos Arsenalin e preferon, dhe më thonë kretë jetë ati shkon me futbol. Për çmimet që ai ka fituar tashmë din të gjithë. Në shkollë e konsiderojnë se ai është vetë shpejtësia. Profesori i kulturës fizike pranon që nuk ka nevojë të ndërhyet tek Adlindi.
apropo që është sportes të aktiv, do të këtë disiplinën e futbolit. Një kështë është edhe i dalum, se nëzënës dhe si sportes. Ka cilësi, ka elemente tekniko-taktike të aman një futbolistit. Si një kadet, Arlindi shumë shpejt pritet të braktis ekipën, nga se Gjermanët ka mundësi të mbajnë për vete, duket se si popull kemi talent për futbolin.